Unë du me fol për veten time. Ti a do me fol për A jena bashkë tash apo jena kundra tash? Ë? Jena bashkë, për çfarë do të thotë? Po mos përmend që ka bërë një të keqe. Me menu njësoj, siç menon ti? Ti nuk ka shumë? Po sa ta bësh një kështu për ne kështu? Një kështu. Për kavalierën. Për kavalierën, për ju. Gëzuar. Kavalierë, gëzuar. Gëzuar. Paçi fat inshallah. Ti vi kështu prap të honën tjetër, na bim kështu që jemi të katër. Ti lutu tash, mos e punë ashtu është më të lutme po. S'është më të lutme. A me çfarë është? Inshallah, a the inshallah, inshallah çfarë do të thotë? Është me vota kjo. Unë mendoj që ka shumë persona këtu mrena që mu meritojnë me dalë para Tonit, meje dhe Mirit, por që ka njëherë jeta ka... Jeta ka, ha? Je para meje. Ti je thjesht musafir, kështu që shijoje darkën si musafir, edhe boftë mirë. E vetmja gja që më vjen keq, ja thash, ja thash, iku me marrë, ishte kur iku me marrë kanaqen Brikena, e vetmja gja që më vjen keq, ja thash edhe Tanit tash si pse është Brikena këtu. Kurse unë jo, ha? Unë a fole tash se po e Po ktheje sytë apo se? Po vjen ti pas sytë tjerë apo? E filloi Brikena, e filloi Brikena, foli. Mu edhe ty, e mu edhe na. Tani unë po vazhdoj te Brikena. Po vazhdoj atëherë të dalë me rrallë. S'kena ku mi katër vetë jena. Jo, Dhe më vjen keq vetëm për atë që unë mbylli sytë tash dhe imagjinoj sikur eliminohet Brikena dhe Tash e lidh me çiftin. Urdhëro? Tash e lidh, kemi lidh, do me thonë, diskutimin e lidh tash me çiftin, vazhdo. Si më është? Vazhdo, vazhdo. Si më është? Diskutim.